e kanë ndihmu këtë luftë me mundësi që i ka pasë. Kur pejgamberi sa sa ka thirr për mi ndihmu, Ebu Bekri radhiyallahu anhu ka dhënë krejt pasurinë e vet, kur gjithë ka dhënë për familjen e vet. Omeri radhiyallahu anhu gjithashtu ka dhënë. Osmani radhiyallahu anhu thuhet që i ka dhënë 900 kuaj, 100 deve, dhe disa deve dhe plus sende të tjera. Ka thënë pejgamberi sa sa për Osmanin në këtë rast, ka thënë çka do të bëj Osmani pas këtij rasti, lem yadurruhu, nuk do ta dëmtoj. Për arsye se ka dhënë pasuri të madhe në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po që këj sahabia, e Bukhejtëm e Lensari, nuk ka pas kur gjë shka në dhe. Edhe ka provët në disa hurme, edhe ato jopi aty një lojeve të njëra, shtrejta që në kvalitet cilësore, po disa më atë liga, se dhe hurme të vendoj vëshme. Kur e ka provë këj, më në fitin, e ka në bolemës, një ndaj të tjerë që ka ndonë ma shumë, si kur e Bubekri, Omeri, Othmani, e tjerë sahabi, Abdurrahman ibn Auf, radiallahu anhu, e tjerë, edhe ta pse ka ndonë shumë, ta prapë se prapë, edhe me ta e ndonë, se për ta kanë thonë, nuk e kam bërrit Allah të zëvëgjen, kurse për këto kanë thonë, që ka kam prunë. E më thonë, të më nafikin, da që e pëshumë, da që e pa, da që mësër, zhda e keme poni qërtu. Se dini ty në është qërtëm. Dini ty në është që mes me besu Allahun, mes me dasht Allahun dhe pejgamberi, edhe zhda e mi polemës, mi qërtu, mi mota, mi përqesh, musliman, të si dhe mësë ata që e më dëvaqëm. Tha që e këtë e mirë, rahim Allah, tha të njëti sifati më nafikin me kocodit është i sikur i kohës për jamejit se lëllaj e sen. Kur muslimant të jepin pasurin rrugt Allahot të zogjen, mundohen i pengu me fjallët, me kritika. Kurse nëse jepin pak, gjithë është të prapin e në qmojën. Mundohen i irritu të muslimant tjerë, pse a i ka dhëm pak. Në tonë kjo është dhe për munafikin, ajo dini edhe dukata munafikin me dyftyrshave. Kur do me thonë nuk ngopen me shpifje, me talje, me përqeshe dhe muslimantve, si dhe mësë, dhe muslimane dhe dëvashën. Thati Ibn Khaimi, rahimu Allah, në librën e ti, me darë që sa i kini, thati nëse e shën një person, i dhe rra e të rëgjule, jelmi zë mu'minine, min hunave, min hune, fa aleme në humi me munafikin, ka thënë nëse e shën, ndikon për njerëzve, duke bo dëmës, duke përqesh, duke otot në musliman, dhe më thëmë për këtë cenë, për atuna, për atë vetrema, për dhe një fjallë, të dije se është i munafikinve. Pa, kur farë dyshimi, kjo është një cizi, një sifat shumë i keqë, qka Allahu subhanu wa ta'ala e ka bëllëdhen, e ka nëshmu, edhe muslimani duhet më largu me pas kujdes, më largu për ti sifatit. Sepse, nëse djen këtë sifat, ka ranë sifatin e munafikinve, për cilët ka thonë Allah azzurajal, hum fi dërkët esfëli minë nërë, të e në vendin më të nëzjarë gjenemi, nuk ka thonë mes, ose pak diku më poshtë, nuk ka thonë fund. Dhe më thonë, atje në fund gjenemit ku është edhe zjarë edhe majrond, për shka kufrit që kanë zemra të tyne edhe imani që shprejnë në gjurët të tyne. Kjo është ajo gjendje më nafikime në ahiret për shka këtë kufrit që kanë në këtë dynjot. Tha që Shekhu Lisam ibn Qayyim rahimahullah, tha të njeri posat në dëgjaj për veprat e tira, tila, që thiret për pun të halit, posa që reshtë në rrugën e gjihadin, në rrugën e Allah të zëvëgjen, për me luftu rrugën e Allah të zëvëgjen, të të njeri duhet pa tjetër me nëzitu dhe me ndimu me veprat mira. Kjo të është si shkak edhe shëmbëtyr në këtë rastët është sahabit, e Bubekri, Omeri, Othmani, e shumë sahabit, radiallahu anhum, që i ka ndimu për jamë njësa në këtë luft. E dyta thët, që ka në tërgëm kjo histori, e ka për Malik, radiallahu anhu, që ka në jetë dobi njëve, është që muslimani duhet për rujtë për këtë një cilësive të këshia, mësë mi bëllëmës, mësë më talë, mësë mi përqesh musliman tjerë, mirë për shka me kapë gjuhën e vetë dhe me heshtë. Kjo është me e mira. Për arsye se qoftë nëse jepim pak ata muslimat, ose shumë, ti heshtë në dëgjë, shëqët, mësë si hinë haka t'yne, sa ata ka ndonë me mundësi që i kam pasë, kurse për amin sasëm të atani një hadith, i të kunara vële në bishak të tamëratin, kia një frigën, ose me një përmboroj, për i zjarë i të gjendemit edhe një gjysë më hurme. Vallahi, shdo ku që t'ja përmen, është një gjysë hurme, i duke të kurgjoja, pa dherë. Mirë, po për amin sasëm ka thonë këtë hadith sahih, i të kunara, ka thonë me një përmboroj, për i zjarë i gjendemit, një hurme, një për rrugë, nuk i dihet.
ndoshta dikush me qatë gjysëm hurë me bëhat i lumë tërë, knashit, ose në qatë moment, aty për aty, kur aje kërkan, dhe ti aje, qatë gjysëm hurë me ose në gjajshme me ta, që e ka vlerë shumë në voget, pa kur farë dishimi, nëse aje knashit me ta, dhe ti aje për njëtë Allah të zëgjel, kime pas në shpërdim ta. Kur peja me e sallallahu alaihi wasallam, e ka garantum këtë hadith, se ka mundësi me, me pas shpërbim të madhë për një gjysë hurme, edhe më pas më buroje për i zare gjenem, pa dyshim se muslimoni mund me arritë. Dikush e jep një cent, dikush e jep një euro, dikush dhe, dikush ma shumë, mirë po, ndoshta dikush e jep 100.000, edhe nuk arritë shpërbim të kallahu azze u gjelë, kursa aj që ka jep një euro, sëllet euro, arritë shpërbim. Për arsye se aj që ka jep ndoshta shumë, nuk i ka dhonë për mu me arritë shpërbimin Allah të azze u gjelë. Azza wa Jalla, fahit Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk i kallon fahit Allah, po i kallon për përmend. E ky edhe pse kallon shumë nuk ka më arrit kur shohish. Kurse ky je pak po ka më arrit diçka më shumë. Për arsye se ka bë fahit Allah Azza wa Jalla, edhe nuk ka pas mundësi me ja pa shumë vir pa kallon vetëm as ka pas mundësi. Kjo tregon se rruga e sahabëve ka qenë e tillë, kur janë thirrë për vepra të mira, janë kërku pëtyne me ndihmën që dinë Allah Azza wa Jalla nuk kanë kursy, nuk kanë kursy. Gjithashtu munafik, në tërgën se munafikint zhdëherë mundohen mi i përqesh, motat me musliman, mi i nënshmu për dhe pra që i bënda i rritë Allah të zërëqen. Këtë tërgën se shemi t'yne, gjendja t'yne, halë t'yne është dherë që shtonë. Kur nuk kanë ndryshu, kur s'ka me ndryshu, se imanin e kanë t'me cikur atat parë cikur këtë mërë. Në më thënë qëfar imani kanë, kufrin e në zemër kur se imanin e në gjuhë, në më thënë një qatira. Nuk janë musliman, nuk janë dikti dinit Allah të zërëqen. Edhe pse rrin mesin muslimanëve. Ata që kanë ecën kohën e pejgamberit ose mesin muslimanëve, kanë ecën me qëllim se s'kan guxuar me shukry. Sepse pejgamberi s'kan ka pas sulta, ka pas pushtet, ka pas fort, ka pas shtet. Edhe im duhet që mos po lviz shpata, mos po shkon koka. Kurse kohën e sodit, muslimanët janë dëft, ata kanë shukry. Jan disa fitynë e shfaq haptas, e së mundi sjami. Kurse disa fitynë rrin në shëftas me arsye, për çfarë arsye? Për mi mashtru muslimant, ata shtresin është muslimande, që ka nuk din, dinin e Allahot, jenë gjahida, jenë padishu me regullat Allah, dinit Allah të zëvgjen, që mi mashtru, mi dëvju për rrugës, se Allah subhanu dhe tëra. Në më thonë, qëllimi tyre, që ka koka? Qëllimi tyre është dhe, vishar misin dhe islamin. Ta ratë, kër e përgjasojnë munafikin, i përgjasojnë me një kosh, ajo është uri. Që ka thonë për munafikin, thonë është kururi. Thënë e bonat dërime në shpinën e të tokë, për i lënë disa vira. Nëse së mod pikserionet, me do pikserionet sjetër. Qka të nënë se munafikin shdëherë e bojnë gjestet tila vetën e vetën për muruj për muslimanve, e si të mos për musliman kanë pështet, kanë forës, që mës po ju shkon koka dhe më thonë mësë për luftonë nëse mësë për rajë. Kjo është gjendja halë i munafikinve. Pasi që u këtybja me isa nësëm për e ka rritë një farë marveshje, edhe nuk ka bo luft, o këthypi të bukut, pa kur farë dishini, kjo tim ka pas shpërblim për muslimant, o kanë shumë i mundimshëm, kam pas lodhje, kam pas maltretim, mirë po ka pas shpërblim për ta, sepse Allah Azza wa Jalla i ka lavdëru këta cilët ka marë pjesën këtë luft, dhe gjithashtu, për e sa më konë i knoshëm e ta, edhe gjithashtu, e kanë tregu muslimant para kufarve, se jenë njerëz, jenë burra, jënë të rima, jënë luftetarë dhe pse rëmak të kanë qenë super fuqin, nuk ju treme në të mirë, nuk ju friksohen, se kush do kanë dëgju që musliman po dojnë u balafashu me ta, zhdo kush është shëdit, për arsye se rëmak të kanë qenë nuk në shumë i madhë, edhe në këtë luft jënë përgatit shumë, jënë përgatit me 40.000 ushtarë, luftetarë, kushë musliman ti kanë pas 30.000, përveç që kanë pas 40.000 rëmak, ka pas fise arabe, krishtere, edhe fise tjera, për gasanive që i thënë, që kam bëha alians me tyre, me Roman, vetëm e vetëm e luftu pejamejës asën, mirë pa pejamejës asën, Allah asën, me ndimin Allah të zëvëgjel, e ka fitu këtë betej pa luft, e ka fitu, dhe me thonë, këtë ullëtim, dhe me thonë, nuk ka bas gjakderde, pa luft, që shë ka fitu, kër e ka dërgu një sahabi, e kanë zonë prisin e romakve duke gjujtë, në më thonë gjahën, e kanë zonë ropë, dhe masanena e kanë bëni marveshën me ta, dhe kështu që e ndërzu me sëllë, kanë pas marveshën me zveti. Jënë këthy, për e me e sasë me sahabe me dine, pasë që në këthy me dine,
E a me sësëm kanë qenë për adetit ti, për të kthejet për ndënjotimi, mas pari me shku mi falë dyre shate.